așa. E trita aici? A, aș trita. Mă mir? Vă mi-am boxing sot. Am de saporo si ce doa ce cam pritur te hap bashk me ju. Hola, me përshëndetje dhe mirë se vini në një video të radhës ku do të bëjmë unboxing të disa porosive të mia të Amazonit. Edhe një Douglas. Edhe një tjetër në fakt është një si tip sideboard për korridor. Si mund të më ndërtoj muri, po. Edhe vet mund ta ndërtoj. Am bërë këtu muratore, bojaxhie, kanal. Alles mögliche. Po i të zhoj gjitha në shpi, vetëm elektrikisë se bëjmë do të hidraulike. Të tjera të i kam mësuar. Atëherë, miq nderuar të respektuar, e kam hapur pak të. Asë më rë me djalin tim në fond, po që? Okej, kjo është. Këto janë dy kutia të vogla, se të cilat unë vë sapunat. Sapun e trupit ose të kokës. Shampo do me të që kam të foamit. Ose të Green Door i vë këtu, përgjithsisht. I fusek këto kutizat. Kam dhe një ngjyrë blu. Edhe. A, këto janë dy tip. Ishin suplement, nuk është e i porosita, nuk është e i desha. Po gjithësi mund t'i vëdhe të gjami i dushit. Kjo është pasaj, edhe kjo një si tip për të larë trupin, e vendosë sapunin e trupin këtu. Ja, janë dy. Edhe i fërkon. I fërkon trupin me këtë. Është e ashpër dhe lajët mirë trupin këtu. Ave kuti tjetër. Për herë të parë kam vendosur të blej qerpik falco me magnet. Kam blej një dyer qerpik falco që sishim me magnet, që sishim magnetik, do më thëmë ata eyelinerin që nuk ja kam idem se është e parë që po e këshu, po që qerpik falco nuk ditë dhe, nuk ja kam idem, dyer që ka provuar është nuk, por me këtë thuaj që është më e leht, kështu që do ta provojmë. Provojmë se jo, hajtë të hapi. Që kam peneli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 set, më 10 qerpik, nga 2 do më. Për 10 herë, ose nuk e di ndosha përdojnë më shumë se një palë qerpik, nuk e di, po këto, kjo do jetë në gjithësi. Eyelineri magnetik, do më shumë. Ta provojmë. S'ke një qonë basë. Qëlla s'na ngele në supë, qukë. Edhe ndosha e bëjde një video se si të entoj. Do më dhe një video në mision e si për të vënë qerpikët të magnetik. Okej. Vikate me një çantë, super. Kjo duaj, sepse të mbasin këto. Kjo qenka do me thenë, këto janë për të bërë flokët me rela. E rotullon këtu, fjen e flokët e rotullon këtu, dhe pasa e kap në këtë mënyrë. Më duk shumë interesante e pashë në TikTok, ta shëtë i marë, du t'i provoj dhe unë. Ska në asgjë më pa provuat për flokët, kështu që rezik do vidhe me ndo një video të gjitha mënyra që kam mësuar nga TikTok-u për të bërë flokët me onde dhe me rela. Nese, kjo që nga shumë praktike që i fuske të gjitha këtu.
Vika në masit të ndryshme, tani po e shiko kam. Interesante. Tu se doli djeli. Pak. Pak se kështu është gri. Welcome to Germany. Kjo qarë është? I'm not sure për qarë është kjo, që kam i den. Mama. Kjo është për t'i kapur, besoj? Da. Që mama s'harë është ati, për flokët e mamit. Që të bëj mami kaqorela. Ke kaqorela ti? Ke rela ti? Ku janë relat e tua? E, pra, duhet e unë të kemë aty, rela. Mm. Imë vëllë që ma, ja? A, kjo është ajo e vetullave. Ajo që kisha ajo ka qenë qerpikve në fakt. Nuk e di për çfarë arsye njëri e përdor ato boshatisën, të gjitha ato fixing serum ja çaj ishin ato nutrition, të gjitha domethënë ato gotat e vogla ishin boshatisë, nuk e di. Pse? I dha dë, por si ta këtë të ren, e cila është apo safat për vetulla. Nuk është për qerpik dhe përdo për vetulla, po është vetë për vetulla. Lamination Asian Calibration Brow Lamination Kit. Kështu që përgatituni për një video të radhës, besoj, për laminimin e vetullave. Vetullave. Tanë tanë vetulla. Kjo vetëm të holla si ban. Kjo dhe të holla ti kesh të bën, ti bën të duken tamam bushi edhe të plota. Prandaj më pëlqen laminimi vetullave edhe pse shumë njerëz nuk i pëlqen. Sa kemi tjetër? Kemi edhe këto këtu. Jo, një porotë që punë Douglas. Në kartonëra, vetëm për tre gjëra këtu na. Atë e fillojmë. Bleva këtë setin e kurçave vegane. Sigurisht vegane. Makeup brush set ensemble de la Lolo, Loti. Loti paska e me kjo firma. Ishi me ulje vegan dhe cruelty free. Vegan. Nuk e di po, sa e shikoj këto video asë më rë në TikTok dhe më vete wow, si ka mundësi që ka njerëz që rinë aty dhe e shikoj mua, do më dhe e shikoj si janë distres mua më kap stres më shumë. Këtu është pak si gomin, që mos rëshkasi si duket, që janë shumë të buta. Loti London. Që nga shumë e butë për të mbajtë të dhe kjo është fix në gjyra gjyra që më pëlqenë mua më shumë kjo, roz pastel, roz Barbie. Roz Barbie janë këto, për do ben zi pare. Sa të buta e kja? Di që fiksova me këto. Po janë shumë të bukula, rozë. E di që e lartë direkte e shmink të shimë. Këto një. Këtu, porosita këtë serumin e Glow Recipe, Recipe. Për me niacinamid, Dewdrops. Nuk e di, sa nga ju e kam parë, unë e kam parë në shumë video. Serum made in Korea. Që nga i Koreas, serum i Koreas kjo. Brightening. Thotë tu. Para, sugjerohet të përdoret para make-upit.
Kështu që do ta përdorim ta shikojmë. Po do ta përdor edhe kështu, s'kam nevojë të lyem për të përdorur këto. Ta përdor sa bukur ama. Kto janë ngjyrat e mia, domethënë. Kjo është ngjyra ime. Dërgoj këto, kjo se edhe kjo është shumë gjë interesante. Unë nuk është se pjesën e syve, eyeshadow dhe këto nuk është se e di ti bëj mirë, nuk është se lyem shumë mirë, po do më nuk më qëndron, nuk e di, sikur nuk shumë. Kjo është primer për eyeshadow, base për eyeshadow, e aplikon këtë te syrit, te kapaku i syrit. E aplikon te kapaku i syrit këtë. Edhe pastaj thot që eyeshadow, do më thonë, zgjat më gjatë. Mban më shumë, do me thënë. Bërë bërë po se kjo? Po, besoj. A kjo? Po ta provoj me dhe këto. Edhe. Kësi se mojnë këto të tjera. Për këto jam shumë e lutur. Këto pingët si do mos. Këto të tjena, sa në gjëndje të rëndi, kam pas flokët gjatë videos? Shumë. Bërë, që do përshami? Shave e balë, e rame, e shave e kështu. Shuuu, puqi, love you. Shumë balim dejt. Pa që më shifemi në videon e radhës. Kam për të bërë një unboxing tjetër. Këto dit, nga jave do të bëjt një unboxing tjetër. Edhe kaqë. Këndej doli djeli më duket. Deli një sekunde dhe i këm prapë normalisht, po. Përshëndetje që kemi ha, jam rria nga Gjermania, për momentin jam ke shpia. Nuk ka prish qik Terezia? Jo, s'po vëllëgjerë, s'po nuk ka prish e shpia. Por, bënd të ri. Mos haroni, që ose dëshironi, mund t'a bënë një like. Një like. Edhe një subscribe. Edhe... Edhe kaq. Ju e dini që, edhe kaq. I ka paqin. Bye bye! Shumë, i ka të ndërto që i ka të tani. Por me të kënduar, zëmrën ma ke djegur, moj ma ke përcëlluar.